Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Mjaftu lodhët duke provuar lloj e lloj lëngjesh pa vlerë, kjo recetë me hudhra është e vetmja që shfryn barkun. Pesha e tepër tek çdo organizëm shoqërohet me shtimin e sasisë së yndyrës apo dhjamit, sidomos në pjesën e barkut dhe zonës abdominale. Një problem ky nga i cili miliona njerëz në botë, përfshirë padyshim dhe Shqipërinë, përballin sfida dhe vështirësi të ndryshme shëndetësore. Padyshim dhjamosja e tepërt në zonën e barkut krijon një siklet në paraqitjen e jashtme, por prania e saj krijon një siklet në paraqitjen e jashtme, por prania e saj në organizëm, më shumë se sa e sikletshme, është shpesh burim i shumë komplikacioneve shëndetësore. Më poshtë keni një kur natyrore me përbërës të thjeshtë që luftojnë praninë dhe rritjen e nivelit të yndyrnave apo masës së dhjamit në zonën abdominale të trupit, pra pjesën e barkut. Kjo kur ndihmon gjithashtu në mirë funksionimin e sistemit të tretjes, ndërsa mban në kontroll të plotë dhe nivelin e kolesterolit. Për këtë ju duhen 12 telpin të mëdhenj hudhre, 2 kokra limoni dhe 1 litër e gjysmë ujë. Qëroni thelpin të hudhrës me kujdes dhe shtypini me një çekiç kuzhine. Pastroni limonat me ujë të rrjedhshëm dhe prini në copa të vogla me gjithë lëkurë. Vendosni ujë në një tenxhere, pastaj shtoni hudhrat e shtypura bashkë me copat e limonit, duke i vënë në zjarr të zgjenj për 15 minuta. Pasi të kenë zier, kullojeni lëngun dhe pijeni. Ju këshillojmë që ujin e përftuar ta ruani në frigorifer. Lëngun e përgatitur mund të ndani në 3 doza për çdo ditë. Mund të pini nga një filxhan çaj si ky lëng para se cili nga 3 vaktet e ngrënjes, kura përdoret për 3 ditë me radhë. Ky është lëngu që ndihmon organizmin për një pastrim rrënjësor të tij, duke ndikuar në shkrirjen e yndyrës së tepërt në zonën e barkut. Efektet e kësaj kure dihen pas një jave, kur ju do të ndiheni më të lehtë. Gjithsesi, përpara çdo përdorimi, ju rekomandojmë të këshilloni me mjekun tuaj. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.